Hey shok, mirë se vini në kanal temin, unë jam Avnori, po qapi i kalzera, shok shu, adini që jam Avnori, doshta me thonë fillim, nëse si ju pëlqen që këj intro, hekmani, ju lutë me hekmani, subscribe-in, se për një me shumë palidhje që po shkruin do në komente, ej, qap më bosh, bajat me qëtë intro, bla, bla, nejë se s'jan qatë shumë, janë për një 5-6 vjeta, amon qëta 5-6 vjeta, ju lutëm, letë ma hekim subscribe-in, se s'kam nevoj me post që si shok ose që si njerëzi në kanal temin që i shkon ju bëhet bajat video veç për qitë intro shok se që kjo intro më kam jetë për fillimit edhe doshta me thonë që që kishe bon nese pytje dhe përgjigje kam me bon tash e mas nuk e di tash janë nashta mas qisa videos ose bëj edhe një 2 dit ose 3 dit e qesët video. Hej shok, mirë se vini në kanal temin, qaj oke intro në fillim. Tash përshkujnë asat të frizieri edhe me ndru, ju nashta veç me ndru tjesha se të frizieri më ka një dit. Mas pore kina me shku me shit qitë ranger ova, ose mas pore përshkujnë të frizieri me qitan. E ta në shkujnë në fund e shisëm qitë ranger ova. E prope njëherë jo të frizierit po qëtu shok për me ndru tjeshat dhe tjeshat nuk i kam të mira shumë qëtash edhe pak e u kalzaj tjeshat shok jena njegu perspektive dhe më thom në qëtë perspektive në të i gro më thash të bëj pak ma për me. Okej, uu hinat kuqen e shalve së më dënëm policia së më ka po ja se besoj. Okej, hajde ka dal ka dole, hajde bo në mod u mu më do qëk nja po shkaj non tjetër shok. Oh, nice. U bo fill e gjelbert. Oh, hina keqa ma nasht. E kalua vili që ta. Ok, edhe këtu e gjelbert. Qështu më do të më shku. Oh, jo, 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 për të se. Oh, me met. Bo në pun, më të punën. Zdias me igra pun, kirit. Ok, let's go. Ok, shok. Ta më shirim a kirin. Qo e Range Rover ti vre fur që kë. Jo, mështë ka Range Rover nese. Okej, që që shina shok, po du mja ndru pak styling këtina se nuk shijet shumë mirë. Let's go, po hina që shumë. Okej. He, a keni tjesha në lirim? A keni tjesha në lirim? Qëto, a ka nëj tjesha në lirim? Qëto? Ja, ja, s'po në përqenj, që se zdu heq, du me vesh si kuler, okej. Oj ti qik, a keni qik dhe rabat nëj sen, nëj tjesha rabat? A? Ej, alo e më zingëll nëse do një kafe bashkë kështu e din. Ju a? Ja, ja, s'po më hanë, s'po më hanë, no. A, s'po më hanë shumë. O, jo, bërstu që se shme, okej. Okej, që kem po shjetë kula, mo. Qajo për me. Okej. What? Da fuck qërnja atë gjyksin që që ka me ki me shok api a jeni të ja po nese venja ke u që kja qëtu ka kanë kul Gjermanis s'po dhja mi amur që kja ka kul a ka Shqipnis Shqipnis se besaj që ka më këshurëm nështë a ka Shqipnis opa ja. Pas ka të mirë ati, dhe rëbëq Gjermanis, nështë ta blenat qëto Gjermanis, a mama njëherë po këqyrëm. Wow, sa të forta. Po, shumë cool po duket me qëto. A din qka pja veshëm qëto? What the fuck, ej. 39.000 dolar jaknja. S'kan mujt me te pru ma shumë, bëq e bëjnë 39.000. A 40.000. Oke, bomba jakë. Bomba jakë jenë të forta. Ama s'po shijet hitë si kur bomba jake që ke. Shpot jake. Bo, që ke po shijet ti për qartë. Oke. Shkruni ju që ka ju ka përqyma shumë ti që aty po shkrujnë emrat. Emrat janë gjermanisht, ama ju më një me prejk pa u dhe tani shkruni. Që ka përqy juve mas shumë ti. Oke. Nese dhe. Lata dhe së të qia. Iii, këqërë një gjyksin shuk me kime. Ej. Qësoj kam këtu kime, sëm të hik heq. Okej, ku ke qëka? Arbajt, sëke, jo, arbajt, sëke, së ngyn.
të hun. Okej, okay, qëta ndoshta me ble, e? Po di ma me ble qëta. Shkune ju në komente, e, au që kjo, au që kjo, cila në gjyrë. Mu me qenë që kjo gjelë vërta pak ma shumë se shijet ma shumë adin. Amo e zesa dhe qysh ma shumë kriminaj, për shqa blivat zesen. Okej, okay, tash të avim do pantula, ku ko pantula shumë? Ku keni ma pantula? Uzën që, uzën i bjen pantula shumë. E jeans këshirë bë i bre, shumë të këshia bre. Okej, me këshirë do ndirem, qëka janë se shumë të shtrejta për burë. Shot bëj. Ke gjino huzu, ton huzën së mbyn, leda huzën bë. What the fuck leda huzën. Iiii. Nese. Përshkujna qëto. E jeans përshkujna. Jeans. Adin që ka për blena qëto se mas së mirë të pëtja outfiti përshkan. Edhe tash nga vyndo puma 3 ja. Okej. Ku ka puma? Obatajl. Hyte. Hyte së mbyn. Ka fuqa do me tha. Obatajl jo. Këto të nalti jo së mbyn. E ku ka ku ka më këpuca se pa këpuca nuk shkaj për qëtu. Për dhësh pa këshurë qëtu, sakos. Dhe... Este... Biii, qa ke qajo, ej! Nese. Huzën... Ja, së më vynë huzën. Huzën. Syza, syza ti ka më më të mira, qërë në shukë. Qërë më karakterin. O bot tjepër më i fort. Businessman ke, e bona e hi a hi ka biznes... O, oh, qek kucat! On e para syve i këm po, si këm po, nejse, shtifer. Këqërnja kucat, shuk! Këqërnja komt, këqërnja shuk! Nejse, oh my god, dang. Okej, okay, ti për të këshia dhe i shash, nejse. Bëh, kajnë e shue. O, oh, qëto të furta, shuk? Shvacët të në shue, okej. Okay. A tjera të tukën të krejt njejta. O, që tu ti për të furt, a shuk? Që tu ti për të furt, a? Daj në shuën. Ja, që se sëm pëlqen. Dhe më tha, këtu janë të krejt njejta, a shuk, veç gjyra tani. Për që shapi hek e kjo. Ashtu më duke që janë. Jene në rang 90, shuk. Okej, okay, mu pëlqen të tjerë zandaren, jo, slipa, qkajnë slipa marë, a, qëtu, o, qëtu ku ka të bukra, amo jas, si i dëshysh, të jo, cilat kënë për qëto që mu pëlqen, ja, qëtu s'ket në flipa, ne, lajnë shua, jo s'ket në s'këtu, e, qëtu ketën, skejta shua. Që jem mas mirë tje, okej, okay, shok e bënëm karakterin, tash përshkujna dej tuning me shit chat ranger, vaj shola është halo jashtë, normal du të me konë. Okej, okay, s'ma pas ka vjell kërkur se jena t'ullu online, qërë njësa shumë veta janë tu, s'pas na shumë pore, pas na veç 200.000, për që ta të këshurë me vopak pore. Okej, okay, qëto shkujna, let's go, 800 metra, okej. Okay. Uj, këto du të me hinë njëgër perspektive se... Aden, pa lidhe mos me hinë njëgër perspektive. I grojna mirë. Hajtë pasa ma fura, i grojna kështu në regull, okej? Okay? Amo, kështu që kështu bojna kështu s'ka se ma fura. Amo, i grojna mirë, okej? Okay? O, ik bre. Ta kaloj qëto? Okej, okay, perfekt. S'po kam njërë pa me prit sa ma fura. Sa ma fura s'kam njërë pa me prit në jetën reale, lije... Një... Ungete. Oh, kuku çeshas bot kur si kshur semafora shok. Nejse çam apo. Okej, okay, bona ndeshje. Wow, shakiri fort paska çu ky. Çernia kirin, çernia nejse. Po kthejm tash çeto. Shollas na myt kërkosh se sen si bënëm dikujna. Finali çto drita atmos ti harxhoj baterinë ashtu tani më jap më shumë pore ai. Ai pisi se fat si ja paske harxhu baterinë kirrit. Okej. Okay. Heno me bala, bala pas ka e në kiri. Okej, okay, peshitum... O, oh, s'pibu kanë kira, heq nejse, hajtë. Qa me bon? Po dalëm jashtë apet. Okej, okay, s'pibu kanë do me thonë asë një kërë. Shuk. Qka me thonë tjetër, që ka kërë video. Qo lëj ka pëlqy. Shkuna për në ngucum edhe një femen. Vëq pak. Ej. Prit pak,
Vish pak. Ej, a ma ke rrit ti femnë na? Ti ma ke rrit femnë na? Ej, uti, uti, uti. Jo, a i gore vë baj shuk. Oke, shkujna, a din qka për shkujna? Më zdi, a mujna me shku qëtu? Kajdu në lama, stanten. Oke, vish pak se këtu s'pas kam duket. Oke, për shkujna qëtu? Se na vyn do snikir sa. Edhe do sene me hunger book. Për na vyn. Vish po tham na vyn edhe tani e sheni jo na ide tjetër. Për shka na vyn ato. Let's go. Oke, nice. Opa, shkruin komenta a keni qaf ma shumë që se video në GTA. Moj me bolle kështu sikur SHQIPGAMING që e ban sikur për një me kështu. Aden. Moj me bolle ashtu, u qëtu ko ka një shpi. Po se besoj që e blej këto. Ka me blej edhe një shpi vill. Ishtë 800.000 euro. Së du me blej banis, po shpi du me blej. Se shpia dhe qysh ma fort. Veq unë e banoj aden. Aden, qka po më noj. Nesë dhe. Oke, qëtu të... kja shtu i ro. Oke, mirë. Miro puna shok, miro puna. Ej, let's go. Oke. Po hinëm qëtu s'pe vjellum shqituar nëse gjina. Oke, qëto se pas në gravit halo. Oke. Ej, shok, qëshini. Mirës dita, a ka obër dos një kirësa? O, kula pas ka. Kula pi blej do për fëmije për mu. Ego qiza, oke, qëka është qëja? Qëshë qëtë aty në tavolin. Wow, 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 oke, pjes, Q&A. Pis vasa, oke, alkohol. Alkohol për më shumë e bli shuk. Nice. Pis vasa është alkohol në GTA 5. Oke. Falendje që keni këqyrë dhe i qëto shuk, isha dhe i ka përqi video që shina tash me kostym. Tje për cool shina. Tung mirë popshin, deri në tjetër her. Ose deri në tjetër video. Tung shkru në kajt hashtag gruja jam. Në komente. Ta di kush e ka këqyrë dhe në fund. Tung mirë popshin. You.